Jeden vetë çarto. Djalimi i kafi u çarto. Ka pas një shokë, ka dhënë për to. Djalimi i gjës. Djalimi i ushtar konata e. Ai, djali dhe burrë kon ushtar. Ja jaftu bashkë dhe ka dhënë të na nona se ka prish nona se vllazit se kon ai vishnjë. Djalimi i kon vishnjë për rasat. E ka dhënë tani çfarë po? Jo, veti babën e vlamën e tonë. A do me thonë, e kom jani me ta, e më shta me ta. O, gjani mirë. A e dishe ti qka po bëhet, as i ka njërisë? Jo, kur po të në hadita, po që më bëhë. A u mërzite? Paj, që më thonë, po ti, paj pak po, unë e reja i ushtarë. Mbisupet e saj tash më rëndojnë 86 vite. 86 vite në të cilat u përball me çdo situatë të mundshme. E gjatë këtyre vitej, Fatime Dervishaj nga fshati Kodradiq i Deçanit, thot se shumë gjëra ka kaluar në jetën e saj. Si një vajzë vetme me tre vëllezër më të mëdhenj, ajo bën dimes për nënën në punët e shtëpisë. Kështu, në vend të gjërave shkollore, tash Fatime ja mbante gjërat e nevojshme për pastrim, për të gatuar e për të bërë dora e djathtë e nënës. Por kishte ndodhur diçka që ishte edhe më e rëndë se punët e shtëpisë, më e rëndë se punët e të gjithë botës. Ky ishte rasti i vrasjes së vëllaut. Nosa, vëllai, 12 vjetë kërë ka pasë. E unë në vishë një motre e tre vëllatë. I tre jem një ndjekë, për që një jem gjallë. Vëllai, njone në ka në vra, e dy ndjekë, njone kënë paralizu, njone së mundë. Kështë avrohu Sërbia? A? Sërbia avrohu? Jo, Sërbia, jo. Jo, të shto. Kënë ka avrohu, dhënë, i punë orëne. I punë nusë, ati. Vlamë në madhë. A, përna, këta dy tjesë që ndikë për gjeli. A për më ka dhënë, në shkolla ju kanë lonë me shkua të? Vëllë, së në kanë lonë. I e ka dy vjetë që ashtu, dhe shka. A vish 2 vjetë ka lonë me shkua? Da, vish 2 vjetë. A kishe qef me vazhdu? Pa, kisha qef që ma bon. A u mërzite kur ta nale? Jo, së mërzita. Ja, jo. A ke pas na i shoshe që i nikon të bashkë, a ju kanë shku të nale? Vesh si më thërshin me shku shku dhe shkëshin bashkë. Njëherë u detyrua ta ndalë të shkollimin për punët e shtëpisë. E pastaj, kur i mbushi 12 vjet, e njoftuan edhe për një rast tjetër jo të zakonshëm për një vajzë aq të re. E njoftuan se e kishin fejuar. Dhe arsye për këtë u bë djali i agjës së saj, i cili gjatë kohës sa ishte në ushtri, kishte gjetur burrin e ardhshëm të Fatimes. Sa vjet kena i të fejume? Kom dhe një 5 vjetë. Qa ke po gjatë aty në 50? Qashtë vëshë. Qashtë vëshë. Punë dore dhe shka ka pak e nisa. Të punu. Qëfar që i zishë u kona ta? Qështë i keni po? Shpesh jeshe, linjore, tjerre. Bënë që sa sa. Jo, në e kështë. Pa po. Që sa sa. Me qka i marë ishë ato? Me shi me peltjeshtë. Me anë i bjoj punu. Të bëshim për të ure që ashtu. Me dhe ka kini me dhe, po? Po. Me dhe, po. E këto të isha të katunit, a i ke bo vet? A ti ka dhona i kush? Jo, kom bo vet. Ti me dorë tone? Po. Unë i kom bo vet. E pas 5 vitësh e fejuar, Fatimia ishte përgaditur për të bërë nuse. Ajo të regon me shumë nostalgji për mënyrën se si organizoheshin dasmat në të kaluarën. Kur vëlla dasmat të bëshin të mira. Qësh i bëshin këtë në herë? Bëshin të mira. 3 ditë asëm, në ata dasmet, e 2 dita, e gjë muaj e të shëmë rati. Mje shumë, bëke, bëke me qëshke, ke me qërbe, me së sanësh. A krejt me të shpisë që i keni bo vetë? Tana me përshim blatin e ose bljopin ose dëshka, në jesh zonëve që shëto. Kushtë që ti në kërë ty? Pi të shpistane? U, pi në kërra? Po të që e qesin u se në kërqë? Po, ka që i vlazit. E të konë gjallë ata. E më ka që i vlazit. Që është të dakë, kur të dole pi shpistë? Do ke zhvallë. Da e pi shpije,
Dhe shku si deshe ku po shkon. Mua, o, mo këtu, o. Se këtë neshe të një herë, pi, qështu, që sa kumësh. A ka orë mërziste të nane i për shamu ditë grove të kënojnë e të shojnë ka pak? A po, qështu he, shashin, të burrët e herë. He, li vdeshin e herë. Qa më bo qështu jeta, mje shumë ta. Kushtet e mirasit e jo atë në shpeja pak ma lekë? Po, vaj, pak ma dëbët. Ta ju këma shumë. Së kushtet ma të ligë ma. A ju në kohën ka la blan? Këtu, a? Po. Kon... 50 burë, kon... 10 djemë? 10, po, 10 djemë. Vjerrijat? Vjerrije, kunete që se të dëvarë, mas të halalti. Fatim nga thot se pas e erdi nuse në Kotradiq, shumë gjëra ndryshuan, dhe tashmë duhej të sillej si një nuse dhe jo si një vajzë. Ajo të regon se tashmë kishtë ndryshuar edhe mënyra e veshjes. Po, dhe i mërë ke vesh kulje. E veshën e katunit, a e kini majtë kështove? Po, po, mas por e ke pas veshën e katunit, me lisa marha, me pështlake. Një pa do veshim dasma, kur bëjke duke me po veshim të krar, me po në këtyjme. Qashtu. E a i ki hajle ato të isha te? Balaj, e jo. I kom hefës, më kur ka herë, në herë kulje të në hinë atë fund, e shërta. Fatim ja flet edhe për fëmijet e saj. Kështu na tregon për largimin e dy prej tyre në mërgim. Largime këto të cilat e mërzisin jashtë mase. Por thot se fëmijët e saj, por edhe të rinjët tjerë nuk u larguan pa arsye, pasi kushtet në Kosovë nuk janë edhe shumë të mira, dhe se largimi i tyre po ndodh për një jetë më të mirë. I kam tri shika dhe djem. Ma e lidh tjekon me qika me djem? A? Ma e lidh tjekon me qika me djem? Vëlla, si me djem, si me qika. Me qika t'i kom pas ma shumë të sume. Qikat jenë ma të ndoja, ma të vogla? Qikat, vëdi që më thonë, i është, po vëlla, djemë djemë përvara. Qikat ma të vogla? Po. Për cilën qik e mërzit ma sforti që e ke dhonë? Ma të vogli, ma sforti. Pse? Pa e ku ma ta pësha derte që shka. Dhe ku në kutë bushme, ku në që më thonë, qeshme për punë për tana. A të kujtohet kërë u bënë nuse? A të pahajse? Qa ma përën? E të këmë shku, që me votën? Që me thëmë më shka? A vinë shpesh? Ha? Fëllaj, ajo vogla është jashtë, në Gjermëni. Këto dhja një unë është Prishtinë, një unë e pi. Jo, dhjem të kom, një unë kom këtu, një unë e jashtë. Da që 30 jetë më sapë. E që është jarë puna me dalja është atina? Vëtë vetëj. A të ta nënë për daljave shë? Jo, për dalje po që i fatin të që për punë. Ta nga kur shkë i zonë i venë. O mërzit e ti që duke? O mërzit të po që më bo. Ta nga duke në mërë lagunë, asë minë. Haj, po më dhime për që më i dalë. Ta kanë që me dalë. Qa përta mërmenja, apo kanë qef me dalë për qefi, a për një me ju ka orë puna në shtë të Laj ma shumë së pa kanë qare, se kushtë t'i bashkë të njëra. Po shkojnë me jetu është ma më jashtë. Gjërsa përfunduan bisedën me Fatimin, shpresa e saj ishte përmisimi i kushtet ekonomike në vend dhe të ndalojë emigrimi i të rejnve.